Mbrëma është e njëjtë 6 mars, ja cilat janë ngjarjet kryesore të kësaj mbrëmjeje. Zyrtarë të lartë dhe persona në djeni janë thirrur në prokurorinë nesër për çështjen ndoshi Ilir Meta, Rama, Tahiri konfirmojnë dëshmitë e krimeve të rënda. Po Berisha? Basha thret aktiv urgjent për opozitarizmin, akuzon Metën dhe Ramën se po pengojnë hetimin për Tom Doshin. Ndërkohë në këto momente pritet të mblidhet aktivi kombëtar i jashtëzakonshëm i Partisë Demokratike, Klementina Cenkullari ndodhet në selin e partisë më të madhe në opozitë për të parë se çfarë vendimare do të kenë ato. Cili është aksioni i radhës politik? Bojkot sërish i parlamentit apo protesta? Pas pak. Berisha përplaset ashpër me ish aleatin që qeverisi për 4 vjet Meta kërkon largimin e tij nga kreu i kuvendit, edhe asnjëherë dorëheqjen për shkëlzenin thot Meta. Adriatik Lalla ka prezantuar prokurorin Eugen Becin në Elbasan për çfarë deklaruan një ditë më parë dhe fotoja e publikuar nga Doshi me prokurorin e transferuar tashmë në Elbasan Eugen Beci dhe mënyra se si shkoi takimi do të kemi Belinda Ruçajn nga studioja e Elbasanit. Ndërkohë, për këtë çështje të nderuara zonja dhe zotrinj, në orën 20:45 minuta Ylli Rakipi vjen me të paekspozuarit e tij për të kuptuar më shumë mbi këtë thriller politik. Çfarë ka ndodhur realisht me Tom Doshin? Pas pak. Raundi i radhës i dialogut të nivelit të lartë mes Bashkimit Evropian dhe Shqipërisë do të mbahet në Tiranë në 24 mars në praninë të komisionerit Han me cilin është takuar sot ministri i jashtëm Bushati në Bruksel. Fillojmë pa humbur kohë me ngjarjet më të rëndësishme dhe sigurisht e ka dominuar skenën politike. Videoja e nxjerr mbrëm afër mesnatës, por edhe dëshmia për rreth 6 orëshe e Tom Doshit në prokurorinë e krimeve të rënda. Në përfundim, zyrtarisht prokuroria e krimeve të rënda ka thirrur në cilësitë e për të dhënë dëshmitë e tyre personat dhe krerët më të lartë të shtetit shqiptar, nga kryeministri, kryetari i kuvendit dhe ministri i brendshëm. Në pak minuta kohë ka mbritur edhe konfirmimi se do të jetë në orën 8 të mëngjesit Meta që do të shkojë për dëshmi në prokurorinë e krimeve të rënda, në 10 ministri Tahiri, në orën 12 kryeministri Edi Rama. Është thirrur gjithashtu edhe ish kryeministri Berisha, por ende nuk ka konfirmim nëse do të shkojë për dënë dëshminë e tij në prokurorinë e krimeve të rënda për këtë çështje. Pas një seance maraton pyetjesh, prokurorët e çështjes Doshi kanë vendosur të thërrasin për të dëshmuar zyrtarët më të lartë të politikës në cilësinë e personave që kanë dhënë mbi rrethanat e hetimit. Duket se dëshmia prej më shumë se 6 orësh e Doshit përpara grupit të prokurorëve ka vënë opozitat e deklaruesit Ilir Metën, Edi Ramën, Sajmir Tahirin, Mark Frokun, Mihill Fufin, Eugen Becin dhe Sali Berishën. Zyra e shtypit e prokurorit të përgjithshëm njoftoi se ndaj dy deputetëve të kuvendit ka patur një tentativë për vrasje. Dëshmia e zyrtarëve të lartë konsiderohet nga grupi hetimor i krimeve të rënda si shumë i rëndësishëm për hetimin e plotë të kësaj çështje. Prokurorët kanë parë të nevojshme të thërrasin për të dëshmuar edhe ish kryeministrin Sali Berisha, pas deklaratave të tij të bëra publike në sallën e kuvendit të Shqipërisë ditën e njëjtë, ka të dhëna të cilat mund të jenë të vlefshme për hetimin. Procedimi penal për çështjen Doshi u regjistruar në datën 3 mars, vetëm pak orë pas deklaratave të Tom Doshit për tentativë vrasje. Prokuroria thotë se deri në atë moment nuk ka patur asnjë kallëzim penal, por vetëm të dhëna indirekte, të cilat nuk përbëjnë bazë për fillimin e procedimit penal. Krahasmarrjes së deklaratave të zyrtarëve të lartë në prokurorinë e krimeve të rënda po vijohen të kryejnë të gjitha veprimet e nevojshme procedurale për të sqaruar plotësisht ngjarjen. Prokurorët kanë administruar provën filmike dhe dëshminë e Doshit gjatë një seance të gjatë pyetjesh, e cila zgjati për më shumë se 6 orë. Doshi u paraqit në këtë prokurori në orën 9:25 minuta për të dhënë dëshmi në lidhje me akuzat për komplotin e vrasjes, që sipas tij është urdhëruar nga Ilir Meta. Dëshmia e tij është marrë nga dy prokurorët për parim Kulluri dhe Manjola Kajana, si dhe nga një oficer i policisë gjyqësore. Pas seancës maraton, ku mësohet se Doshi ka dorëzuar një material të gjatë filmik, e rëndësishme për këtë seancë ka qenë dëshmia e tij në lidhje me atë çfarë ka ndodhur sipas tij në këto 6 muaj. Që nga dita kur jeta i është vënë rrezik. Dërsa Doshi dëshmonte përpara grupit të prokurorëve, dy makinat që e shoqëronin atë, njëra prej të cilave e blinduar, kanë qëndruar gjatë gjithë kohës të ndezura në pritje të tij. Prokurorët mësohet se janë treguar të kujdesshëm në marrjen e të gjitha të dhënave, ku ata kanë bazuar dhe hetimin për këtë çështje. Prova më e fortë për ta në këtë hetim është dëshmia e Doshit dhe deklaratat e personit të akuzuar direkt si autori pajtuar për vrasjen e tij, Durim Bami. Ndaj tij, gjykata pritet të vendosë masën e arrestit, pasi prokurorët kanë ngritur një akuzë për vrasje të mbetur në tentativë.
Kolegi Anduena Allabani që ka ndjekur gjatë gjithë ditës dëshmin maraton të deputetit Tom Doshi në prokurinë e krimeve të rënda, është duke ndjekur ende nëse do të kemi zhvillime gjatë orëve të mbrëmjes apo ndonjë dëshmi të mundshme, ndërkohë që sigurisht të konfirmuara janë ato që i tham pak më herët dhe si, nëse do të ketë lajme të reja në edicionet e ardhshme të lajmeve në Ora News do të mund t'i ndiqni. Por ndërkaq është një ngjarje duke ndodhur, ajo është në Partinë Demokratike, Klementina Cenkullari ndodhet atje, është thirrur aktivi i jashtëzakonshëm, për çfarë bëhet fjalë, Klea? Më mbrëma Ilva, pas të seancës plenare, kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka thirrur në një aktiv të jashtëzakonshëm deputetët e Partisë Demokratike, krerët e Partisë Demokratike në rrethe dhe kryesinë e kësaj force politike në një mbledhje të jashtëzakonshme e cila do të mbahet me dyert të mbylluar. Deri në momentin që flasim ka ardhur pjesa më e madhe e përfaqësuesve të Partisë Demokratike të thirrur në këtë mbledhje të jashtëzakonshme. Edhe pse deri tani gjithçka është mbajtur hermetike, burimet e Ora News bëjmë dije se në këtë mbledhje të jashtëzakonshme pritet të diskutohet mundësia që Partia Demokratike të dalë në protesta, nisur sipas së Partisë Demokratike nga situata e jashtëzakonshme ku po kalon vendi dhe nga refuzimi që po bën kreu i kuvendit Ilir Meta për të dhënë dorëheqje një kërkesë e përsëritur nga ana e opozitës shqiptare. Në këto momente është kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha, i cili në gjithë shkallët për t'ju drejtuar pikërisht sallës së kësaj mbledhje të jashtëzakonshme, një mbledhje e cila është thirrur jashtë radhe dhe siç po e bëja me dije, pritet që të ketë diskutime për mundësinë e daljes në protestë të Partisë Demokratike, nisur nga seancë, nga situata e jashtëzakonshme dhe nga refuzimi i kreut të kuvendit Ilir Meta për të dalë dhe për të dhënë dorëheqje. Gjithsesi, kjo është një vendimarrje e cila pritet të bëhet publike në përfundim të kësaj mbledhje. Ajo çfarë është fakt është një tjetër dalje që ka pasur më herët kryetari i Partisë Demokratike rreth orës 17:30 minuta, po nga selia e kësaj force politike, nga ku edhe njëherë ai përsëriti kërkesën drejtuar kurë parlamentarit për të dorëhequr. Së dyti, ai denoncoi një përpjekje që sipas tij Rama dhe Meta po bëhen për të deformuar, për të manipuluar faktet mbi të cilat ka ngritur akuzat e tij deputeti Tom Doshi, ndërkohë ai ka bërë mendje gjithashtu se për Partinë Demokratike vijon të jetë një krye prioritet dekriminalizimi i kuvendit. Unë juftoj të ndjekim deklaratën e zotit Lulzim Basha, ndërsa për çdo vendimarrje që do të ketë nga Partia Demokratike, do t'ua bëjmë dije minutë pas minuta. Me sjelljen e tyre, Meta, Rama dhe Tahiri po i thonë drejtësisë, mbyllë çështjen, mbyllë sa më shpejt. Po i komunikojnë prokurorisë, mos u lodhni me hetime, se tashmë është marrë vendimi. Verdikti është dhënë zyrat e pushtetit, se ligji janë ata. Nuk do t'ja dalim. Partia Demokratike dhe opinioni publik janë në këmbë, kjo çështje jetike për demokracinë dhe shtetin shqiptar të zbardhet nga drejtësia ashtu siç është. Para kusht është dorëheqja e Ilir Metës. Misioni ynë është dekriminalizimi, kaos madhore jetike për të sotme dhe të ardhme, të cilën do t'a çojmë me çdo kusht drejt finalizimit me mbështetjen e qytetarëve shqiptar, me mbështetjen e partnerëve tanë. E ndezur e tensionuar ka qenë situata sot edhe gjatë punimeve të kuvendit të Shqipërisë, debate të forta, opozita ka pasur vetëm një kërkesë, mande në pjesën më të madhe të kohës ka qëndruar në këmbë të largohet kreu i kuvendit Ilir Meta dhe të japë dorëheqje. Për herë të parë që nga ndarja nga koalicioni me ish kryeministri në Berisha dhe kryetarin e kuvendit Meta, ata janë përballur me akuzat drejt për drejta ndaj njëri tjetrit edhe personale, madje Meta i ka thënë se nuk e jap dorëheqjen për herë të dytë, bëra një herë për Shkëlzenin, djalin e Berishës. Parlamentin e kanë mbërthyer debatet e ashpra, ku protagonist kanë qenë ish kryeministri Sali Berisha dhe kreu i kuvendit Ilir Meta. Nën debatet të zjarta, demokratët kanë bllokuar foltoren me një kërkesë të vetme, dorëheqjen e Ilir Metës. Jep dorëheqjen! Jep dorëheqjen! Mos ulurit, doktor, të lutem, mos ulurit. Jep dorëheqjen, mos shfrytëzo votat e krimit. Jep janë ilaçet, ju lutem, jep janë ilaçet. Jep janë ilaçet, ju lutem. Sepse kemi përgjegjësi për shëndetin e doktorit, ju lutem. Ju lutem, zoti Beqa, merrni masa. Por përballë këtyre akuzave, krye parlamentari me gjak ftohtësi, por her pas here dhe me batuta, ka renditur arsyet pse refuzon dorëheqjen. Ja pun dorëheqje. Kur deputetët kemi shëndoshë mirë si molla, shiqir zotit. Fale edhe kujdesit, fale edhe kujdesit të policisë.
t'ja pundoreqe, kursa po jam njohur për skenarin kobzi të Agim Ramës, që e pranoj dhe doktori, që është një Agim Rama, po nuk është i ti, po që nga i LSI-s ku diun. T'ja pundoreqe për tonin që ka qeni partisë republikane, apo aq më tepër për Durim Banin, kjo më duket të tepër absurde, për të mos thënë edhe kriminale, sepse nuk mund të lejoj unë të instalohet i precedent kriminal në jetën politike dhe institucionale të Shqipërisë, ku çdo dëshmitar me pagesë të akuzoj këdo vetëm për arsye politike. Më mirë jep dorëheqjen, mos e çon vendin drejt atyre situatave që vendi nuk duhet shkojë. Mos mendon ti? O doktor. Ulo tani doktor. Se nuk e moshti për të ngrohur vesë të krimit, të lutem. Mita i ka kërkuar opozitës që t'i drejtohet prokurorisë për çdo fakt që pretendohet se e lidh atë, me porositjen e vrasjes së dy deputetëve. Por ish kryeministri Berisha i kërkoi kryeparlamentarit të mos ushtrojë presion mbi prokurorinë. Denoncohet në prokurori ajo, edhe nga ty edhe nga çdo njeri. Po po. Të kanë denoncuar në parlament. Po, vazhdo, vazhdo. I ken parlamenti këto. Vazhdo se e niste si lider demokracie dhe po e mbaron si aksioner pularie, po vazhdo. Nëse prokurorisë i del për ball, kreu i parlamentit dhe kreu i qeveris, qeveria dhe parlamenti shumit, harrojnë se mund prokuroria mund të bëjë dy hapa para. Kjo seancë nxit parlamentare për herë të parë pas 23 qershorit, për ball Ilir Metën dhe Sali Berishën, që bashkëtuan për 4 vjet politikisht me akuza personale. Për 700.000 euro dhe dorëheqën herën e parë. Jo, më jo, edhe as për shkëlzenit u dorëheqën. Se shkëlzeni ishte në videot e dritan prifit, ti e di shumë mirë. Edhe më the, shiko që më ka bërë këj butalaj. Ilir Meta, me ndonë se djali im, nuk djali im të cilit ishte lutur Ilir Meta, që nërhynë të tekijati, nuk nërhyri. Ka që ishte gjithë puna. Sepse Ilir Meta nuk donë të tipe dorheqen, dhe u detyruat të japë dorheqen. Ilir Meta nuk alëm pa i përmëndur Berishës, akuzat që e shëqërua në vitin famë keq, ato të 1997-ës, po ori dhe pas vrasjes a Azem Ajdarit. Ty të ka akuzu gjysë me partijës që i kënë zirën prit Azem Ajdarin dhe nësë ta kemi kujtuar në njerë. Unë ka, unë jo? Parë nuk akuzoj njëri. Unë nuk pa akuzoj njëri. Kjo alibi që kërkon është e turpshme. Ashtë aktes të abeson shi po të talin të gjithë deputet për tu po qeshin me ty. Kriu i parlamentit gjithë këtë histori, e shi si puç ndaj personit të ti, ndaj dhe ka një kërkes për deputetin Berisha. Mos u bëj pjesë e puçit të pularis me Tom Doshin dhe Dritan Priftin si aksioner. Kryeministri Edi Rama zgjodhi të mos fliste gjatë përballjes së Ilir Metës me opozitën dhe ish kryeministrin Berisha. Pjesë më të madhe të kohës ka hedhur shpoti ndaj deputetëve të opozitës, ka bërë fotografi, por në dalje u tha gazetarëve se ajo çfarë ndodhi në sallën e parlamentit ishte një shfaqje shumtuar. Në ato që e cilësoi valle shpatash në parlament, kryeministri Edi Rama heshti për akuzat e ngritura nga deputeti i përjashtuar prej tij. Kërës socialisti foli për herë të parë publikisht në oborin e parlamentit, duke shënuar kështu edhe rastin e parë që a i flet në ambjentet e jashtme të kuvëndit, ku tradicionalisht shpërthejnë në akuza para ardhësi i ti. Mesajin shefi i qeverisë kishte për opozitën, që si pas ti po kërkon të përfitoj politikisht nga akuzat e Tom Doshit. Kjo është një shfaqje shumë trishtushme, në cilën jam përfshirë një tuf politikesh dhe rrugëtrish, që fatkeqësisht të parët, në mënyrë të verbër kujtojnë se përfitojnë nga dytët, dhe dytët po aq verbërisht përpiqen të përfitojnë nga të parët, por kostoja është shqiptarëve, që nga parlamenti presin të dëgjojnë për reformat dhe janë detyruar të dëgjojnë të gjitha rrjedhat e prrojt psiqik të ish kryeministrit. Deklaratave të ish kryeministrit Berisha, Rama i veshi standardin e 8 viteve qeverisje të demokratëve, ku drejtësisi mbylloi goja, si në 21 janar veçoi ai. Njëri në kryet pushtetit, që i mbyll gojën prokurorisë dhe që ende sot e gjithë ditën ka lënë pa përgjigje 21 janarin, ka lënë pa përgjigje
shumë drama dhe skandale të tjera korruptive. Por kohët kanë ndryshuar, këngulë Rama. I takon drejtësis, i takon prokuroris dhe gjithë procesit e rimor të zbarë të vërtetën e kësaj farse. Pak minuta pasi foli para gazetarve, Rama komentoi debatet në kuvend edhe në rrjetet sociale duke u shprehur. Sot parlamenti u mor peng për të zhvilluar më tej farsën e skutave që duhet të zbardhen nga prokuroria. Vaj me det PD. Asgjë nuk na ndal në rrugën e rilindjes, që është edhe rrugë ndarje përfundimtare me politikën e vjetër të akuzave, shpifjeve dhe shantazheve. Manjola Hasa ka ndjekur sot punimet e kuvendit në sallë, por do t'ju ofroj tani në kronikën që ka përgatitur atë çfarë nuk keni parë gjatë transmetimit të drejtë për drejtë. Çfarë bënte Rama me deputetët, komunikimet, gestet, gjithçka që mund ta keni humbur. Ora 10:30 minuta. Opozita hyn në sallën e parlamentit. Fillimisht deputetët e opozitës qëndruan të qetë. Debati u ndez me ardhin e kryeministrit Berisha, deputetes Topalli dhe zotit Paloka. Pas vretjes suaj për të filluar në rrugën e rrugës. Fillimisht kryeministri Rama ishte qetë. Nuk hezitonte të tregonte materiale nga celulari i tij ministrave të kabinetit. Zonja Topalli replikoi nga vendi duke kërkuar krye parlamentarit Meta të ikë. Nga deputet të këtij parlamenti. Më pas, bashkë me ish kryeministrin Berisha, u kërkojnë deputetëve të opozitës të çohen. Po patjetër. Po një nga opozita, një nga shumica. Mos u sillni si kontingjente të rrugës, ju lutem. Lajmëroni urgjencën dhe shërbimin e shëndetit mendor, ju lutem. Ndërsa Rama i thotë të pushoj sepse Paloka është duke folur. Deputeti PD-s akuzon majorancën për lidhjen me krimin, ndërsa kryeministri nis të shfaqë nervozizëm. Berisha replikon me Sterkajn dhe ky fundit kërkon fjalën, ndërsa Rama i kërkon zotit Sterkaj të ruaj qetësinë. Zoti Berisha mos kërcënot deputetët, të lutem. Kur të them që nuk bën mirë, nuk keq përdor. Jemi kundër kanosës. Deputeti Koço Kollima gjithashtu me mimik i kërkon po të njëjtën gjë zotit Sterkaj. Se ka organizuar vrasjen e dy deputetëve. Në sallë vendoset kordoni sigurisë. Situata bëhet më tensionuar. Kryeministri komunikon her pas here me kryeun e parlamentit, ndërsa humori ndryshon vazhdimisht. Bashkë me Koço Kollimin këtu për të nxjerrë politikën shqiptare në spiralet e krimit. Kjo marrëveshje. Kjo gjendje kaotike në parlament bëri që ambasadore e BE-s, ambasadori franceza, italiana, i gjerman, të qëndronin për pak minuta në lojët e parlamentit. Në momentin që krye parlamentari Meta ka kërkuar pushim 5 minuta, ata u larguan duke mos u rikthyer më në sallë. Seanca ndërpritet, 5 minuta pushim, të qetësohet opozita, në rast se duan të mbledhin konferencën e kryetarëve. Seanca rifillon. Rama i kërkon Topallit të largohet sepse pengon në kamerat, ndërkohë që flet ish kryeministri Berisha. Doktor, mos u nxeh, doktor, të lutem, mos u nxeh. Ruaj qetësinë. Prit. Ruaj qetësinë. Prishti një minutë. Kush ja dha dorë profanin? Pak më vonë, thot deputetes Mesila Dodës, të bashkohet me deputetët e PD-s, ndërsa zonja Doda qëndron e ulur dhe qet në karrigen e saj. Kundërmon sot, jo vetëm në Shqipëri, jepjani ilaçe, por në Europë, por në Europë dhe në botë. Urgjent. Mos mendo ti. Deputeti Taulan Balla ngrihet disa herë nga salla, ndërsa deputeti Fufi bisedon me Xhafën. Lutem vazhdoni votimin, mbyllet votimi me 78 vota pro, miratohet në parim. E ndërsa opozita fërshkëllen dhe i bje tavolinës, që të mos vazhdohe me diskutimet për projekt ligjet, Rama nise bën skema. Por unë bëda temë pare to që nuk më intereson që da bëjt të... Ma kuaj hapur. Ndërkohë që për votimin e projekt ligjeve, Meta përdor forcën e kartonit të majorancës dhe ka ironizuar duar trokitit e opozitës. Ne një 23 pro kundër opcioni miratohet, ne një 24 pro kundër opcioni miratohet, kalojmë të votimi në tërsi me elektronik, hape votimi. Me 80 vota pro, miratohet votimi në tërsi. Ishin doar trokitjet merituara, sepse ishte për integrimin. Ishme të opozitës,
Pas largimit të ambasadorëve nga Kuvendi I Shqipërisë për shkak të përplasjes mes majorancës dhe opozitës, edhe prezenca e OSBE-s në Tiranë ka reaguar për seancën plenare përmes një deklarante të shkurtër. Prezenca e OSBE-s në Shqipëri thotë se ka ndjekur me zhgënjim përkesimin e debatit politik gjatë ditëve të fundit. U bëjmë thirrje të gjithë politikanëve të frenojnë gjuhën dhe veprimet ndezëse dhe të lejojnë institucionet e vendit të funksionojnë në interesin më të mirë të qytetarëve të Shqipërisë, përfundon deklaranta. Për këtë çështje, për çështjen doshi, për thrillerin, komedin, tragjikomedin, çfarë po ndodh në realitet me politikën shqiptare, do të jetë të pa ekspozuarit pas pak me Ylli Rakipin në 20-45 minuta. Ylli, çfarë ndodh sonte në studion tënde? Do ta marrim vesh çfarë ka ndodhur me doshin? Po dhe ne kemi rënë peng emisioni ynë nga ndryshe nga ç'ndodh nga emisioni I parë deri sot, ka rënë peng I kësaj ngjarje. Është pak themi ngjarje, është vërtet siç e thatë ju një thriller. Është një që përfshin brenda kohës vetë 7 ditë. 7 ditë, siç thuaj në atë shprehje apokaliptike që përmbytën botën, përmbytën botën, dhe Shqipëria po kalon në vërtet një dramë të jashtëzakonshme. Shqiptarët janë të shokuar, njerëzit ngrejnë supet, janë të çuditur dhe nuk kuptojnë se ç'është gjitha kjo që ndjan në vendin e tyre. Fakt Ngjarjet tilla paralizojnë, si thua, jetën e vendit, paralizojnë punën, jetën e fëmijëve që shkojnë në shkolla etj. Dhe është një situatë tragjikomike që jo rallë, duhet themi, I shoqëron shqiptarët. Në emisionin e sotëm do përpiqemi të hedhim dritë te kjo ngjarje, e cila dal nga dal ka filluar të kristalizohet, por për shikuesin, ne do të kemi në lidhje të drejtë për drejtë një nga njerëzit e rëndësishëm të situar dje nga Ministri I Rendit Publik, Zotit Ajmir Tahiri, si porositës I atentatit, të shqyëtit atentat. Do të kemi në linjë besoj në gjatë programit tonë dhe do të përpiqemi të hedhim dritë mbi gjithë këtë tragjikomedi që po ndodhë në Shqipëri, por gjithsesi drita është e kufizuar sepse kjo është një problem shqiptar, një smundje 25 vjeçare e cila vështirë se zgjidhet me emisione apo me raporte mediatike. Pse e quan tragjikomedi? Po është për shumë njerëz që nuk e kanë mbi shpinë është komedi. Të huajt që u quan nga parlamenti 10 minuta pasi shkuan atë ambasador të akredituar në Tiranë, u larguan me njerë, dhe më thënë, për ta jo ishte një komedi. Dërsa për ne ajo është një tragedi, dhe më thënë, është një tragedi sepse Shqiptarët ka 25 vjetë që situatat të tila I përcjellin kohë pas kohë me një dënduri të madhe. Ju e kini vënë re, Ilva, dhe kini përcjellin 2 emisione ku njerës pa emër, njerës të çuditshëm, që vinë nga bota e, ndoshta vinë nga bota e krimit, vinë nga anonimati, shfaqen dhe vërtiten në faqe gazetash, në ekrane televizionesh, në dyert e parlamentit, bami, fufi, element, dhe me thënë të cilët, emrat të cilët të shqiptarit gjenë për parë, për të parë befasohen dhe tronditen thelsisht. Me halët që kanë njerëzit nuk është e domosdoshme dhe nevojshme një garnitur e tilë e servirur nga politika shqiptare. E drejtë, të uroj sukses e sonde, në 20-25 fillon të pa ekspozuarit, mos e humbisni. Faleminderit, Ylli Rakipi. Ndërkaq debat në parlament, ka pasur debat fort, më ndje, midis deputetit demokrat Berisha dhe Paulin Steker, serkaj të partisë socialiste. Fillimisht ka qenë zoti Berisha, që ka akuzuar deputetin e Shkodrës, se po përdoret nga Rama, ndërsa ky I fundit e ka paraimruar se deklaratat e ti mund të kenë pasoja të pa parashikuara. Pas debateve të forta me drejtuesin e parlamentit Meta, ish kryeministri Berisha atakoi dhe deputetin e Partisë Socialiste të Qarkut Shkodër, Paulin Stërkaj, duke I cilësuar si të përdorur nga Rama. I menjëhershëm ka qenë reagimi I Stërkaj, I cili I rrethuar nga deputetët demokrat, ka pohuar se deklaratat e tij mund të kishin pasoja të paparashikuara. Në qoftë se ka njëri që të ka simbolizuar ty me krimin kur Sali Berisha po Edi Rama.
dhe po them ty pse. Por burri është burr. Jo, jo, s'është diversion, absolutisht. Shko merë videon. Kur e pyetën zotrin për t'i inkriminuarit, qa t'i them Paulini, tha. Nuk mori koqën anjë. Unë faj, Paulini jam. Që t'i lutëm, s'ka në i burë në Shqipni që mund me përdorë. Atëherë, i shalas më ke vugishtin, se po më përdorë edhe mu si viktim, a keq puna se ka pasoja. Debati ka vazhduar brënda foltore së parlamentit. Qëtë e dirama para gazet, nga gazetari, se që ke ato pala nga krimin parlament, nuk mori asë njerën për i tyre përveç Paulinit i cili u jipte patenta të zgjedhësve. Paraj, lexoj gjërat mirë, ki burni, të paktën me vetën tamë, ti lexosh gjërat mirë. Më falë, Zoti Berisha, po më banë një santajt vogël, por nuk i ha santajt. Ju garantoj gjaktu në parlament se unë e kam garancin balë për balë me burrat, bile kryetari e më ka akuzu, e më ka folë, ka thonë mos merë këshin asë njëve, 10.000 vota më shumë do marim shkodës në 2013. Pas dy pushimeve me nga 5 minuta të kërkuar nga krye parlamentari Meta, përsëri, situata nuk u qetësua. Kjo është një ndërpërplasje të radha të Berishës me Paulin Stërkaj, dikur deputeti Partisë Demokratike, por edhe i zgjeduri socialist që i dha votën për të zgjedhur, Bamir Topin, president. Do t'jemi përsëri drejt për së drejti me selin e Partisë Demokratike, Klementina Cenkollari, ka lajme katëreja prej aty? Katëria, në fakt, Ilva, në hyrjet e edicionit në shtruam një pikpyetje nëse Sali Berisha do t'ishte nesër në prokurorinë e krimeve të rënda për të dhënë dëshminë e tij lidhur me akuzat e ngritura nga deputeti Tom Doshi. Ora 11 pyeti ish kryeministrin në vendit përpara se sa i t'i drejtohem në këtë aktivitet të jashtëzakonshëm këtu në Selim Blu. Zoti Sali Berisha mohoi të ketë marrë një ftesë zyrtare, një kërkesë zyrtare nga ana e prokurorisë që ai të shkojë gjatë ditës së nesërm dhe për të dhënë dëshminë e tij lidhur me akuzat e ngritura nga Tom Doshi. Ndërkohë, Ora News e pyeti gjithashtu zotin Berisha në rast se ati do t'i vinte një kërkesë, a do të paraqitej ai apo jo në prokurori, dhe zoti Sali Berisha ka deklaruar se ai është gjithmonë në respekt të ligjit dhe përpasoj do të shkonte për të dhënë dëshminë e tij në organin e akuzës. Kujtojmë që prokuroria e krimeve të rënda kërkoi nga zoti Sali Berisha, të paktën sipas njoftimit zyrtar, që ai të jepte dëshminë e tij lidhur me akuzat e zotit Doshi, sikundër sipas organit të akuzës gjatë seancës së ditës së sotme, zoti Berisha ka dhënë deklarata të cilat të çojnë në faktin se ai ka pasur dieni për këtë ngjarje. I kujtojmë shikuesve Ora News që sot ish kryeministri deklaroi se ishte në dieni se mund kishte një atentat ndaj zotit Tom Doshi prej më shumë se sa 3 muajsh. Por më tepër ne do të ndjekim deklaratën e shkurtër në fakt të zotit Berisha. As një ftesë. Nuk kam as një ftesë. Të lutem tani. Ndërkaq një ditë pasi Tom Doshi ka publikuar foto në rrjetin e tij social në Facebook të Eugen Beçit të transferuar tashmë në Elbasan, ai është prezantuar në këtë detyrë nga prokurori i përgjithshëm. Belinda Ruça e ka ndjekur takimin. Belinda, kishin dëshirë të komunikonin me median, të flisnin, çfarë tha prokurori Lalla apo dhe Beci, nëse e pyetët? Ilva, mirëmbrëma. Në fakt, Eugen Beçi ka marrë zyrtarisht sot detyrën si kreu i prokurorisë së Elbasanit, ka qenë vetë siç thatë edhe ju zoti Adriatik Lalla që e ka prezantuar atë dhe mëtej zoti Lalla në fakt është ndalur edhe te këto lëvizje që po ndodhin në prokurori të ndryshme, duke i quajtur si një freskim dhe riorganizim në nivele drejtuese. Sa kaq zoti Lalla është pyetur edhe për çështjen Doshi, i cili tha se është nën hetim, ndërsa zoti Eugen Beci ka preferuar të hesht edhe pse është pyetur disa herë. Eugen Beci është shfaqur publikisht një ditë pas transferimit nga kreu i krimeve të rënda në prokurorinë e Elbasanit. I shoqëruar nga kryeprokurori Adriatik Lalla, Beci është prezantuar pa praninë e medias me stafin e ri në organin e akuzës në Elbasan. Pas takimit, Lalla tha se çështja Doshi është nën hetim, ndërsa Beci nuk ka pranuar të thotë asgjë për videon ku ai shfaqet me porositësit e pretenduar nga deputeti Doshi për vrasjen e tij. Këtu besoj se kemi ardhur për tjetër problem. Unë këtu vi për të komanduar në drejtimin e kësaj prokurorie zotin Eugen Beçi, i cili vjen mbas një përvoje të gjatë në drejtimin e prokurorisë së krimeve të rënda. Këto lëvizje bëhen në kuadër disa lëvizjeve të vazhdueshme që po bëhen në prokurorinë shqiptare të planifikuar akoma më parë, dhe që janë vijuar në disa prokurori të ndryshme rrethësh. Prokuroria aktualisht gjykojmë se ka nevojë për rifreskim të stafit drejtues dhe të mënyrës së saj të organizimit, pasi problematika e korrupsionit
administratën publike të vijon të mbetet tepër shqetësuese dhe ne gjykojmë që është domosdoshme si dhe provojë të rënë mënyrën e hetimit të këtyre rasteve. Çfarë argumente keni lidhur me akuzat bërë ndaj prokurorisë me zotin Doshi? Është interesi që vijon të jetën e tim, problematikat diskutohen në Tiranë. Faleminderit. Zoti Beci, transferimi juaj mos ka të bëjë me çështjen Doshi? Më herët gjatë një takimi pune në prokurorinë e Fierit, Lalla ka thënë se çështja Doshi tashmë i ka kaluar prokurorisë së krimeve të rënda për hetim dhe janë ata që kanë kompetencën për të dhënë detaje. Në Tiranë, 24 mars, do të mbahet takimi i radhës i dialogut të nivelit të lartë të Shqipëri, Bashkimi Evropian dhe me siguri refreni përsëritur nga zyrtarët e Brukselit do të jetë dialogu politik që siç duket në këto ditë të fundit është i vështirë për t'u arritur. Konfirmimi për takimin e 24 marsit vjen gjatë takimit që ka pasur me komisionerin për zgjerimin Johannes Hahn me Ditmir Bushatin, ministrin e jashtëm të Shqipërisë, i cili bën të ditur se u takua dhe u diskutua në Bruksel për të mënyrat e rritjes së efikasitetit të Shqipërisë në procesin e antarësimit, sidomos përsa i takon hapa që duhet ndërmarë për të avancuar drejt qeljes së negociantave për antarësim, që ka do të konsolidonte edhe mëtej procesin e reformave. Ministri jashtëm prezentoi në Bruksel edhe ecurin e reformave drejt tanishme të qeverisë Rama dhe deklaroi se qeveria po bën përpjekje për të përmbushur 5 prioritetet kyçe. Ndërsa komisioneri Hani vlerësoi reformat, Bushati ka prezantuar edhe ecurin e procesit të bashkëpunimit Europës Juglindore gjatë kryesisë shqiptare, takoi në Bruksel veç komisionerit Han edhe eurodeputetin Eduard Kukan. Do shkojmë në Korç, ka përfunduar më në fund aksioni dytitori i IKMT-s për shëmbjen e godinës së fundit të mbetur një godinë katërkatçe që i hap rrugë ndërtimit të bulevardit Republika. Me këtë ndërtesë, IKMT ka mbyllur aksionin e prishjes së banesave në rrugën Don Gjon Buzuk në Korç, të cilat preken nga projekti bashkisë për zgjatimin e bulevardit Republika. Petrit Gjelolari, pronari objektit që u shemb, ka hedhur sërish akuza ndaj bashkisë për mosmarrjen e parave mbi prishjen e godinës katërkatëshe. Unë sot nuk kam as parat, as përfaqësues i bashkisë që të vi. Të vi njërë përfaqësues i bashkisë. Në këtë shtetë nuk të zbatojnë ligjet. Petrit, ju keni marrë para? Asin lek, bile mua dhe dokumentat, po të vetë atër të tëra për së prapë si më japin. Dokumentat i keni dorëzuar? Të tëra të regullë, edhe sot vajta më njësë në banke nuk kam hedhur asin lek. Gjatë aksionit e inspektoriatit komtar të mbrojtjes së territorit që zgjati për 2 ditë në Korç, u prishën 19 objekte me fatroma, ndërsa 9 të tjera u prishën nga vetë banorët. Gjatë aksionit nuk pati incidente edhe pse banorët kishin kërcënuar më herët se nuk do dinin nga banesat. Grevës së studentëve të universiteteve private që u transferuan pranë Fakultetit të Mjekësisë janë shtuar sot edhe studentë të tjerë duke çuar në 25 numrin e të ngujuarve në çadrën e ngritur pranë rektoratit. Ndërkaq dy prej tyre pas ditën e sotme kanë shfaqur probleme shëndetësore dhe janë ndërkuar pranë qysutës për mjekim. Era e fortë ndërkaq në orët e pasdites dhe rreshtet e shiut kanë shkaktuar probleme për studentët e ngujuar, ajo ka lëvizur bazamentin e çadrës, ndërsa shiu është futur brenda duke lagur bazën materiale dhe duke vështirësuar ecurin e grevës. Megjithatë, studentët u shprehën për Ora News se do ta vazhdojnë grevën. Avokati i popullit deklaroi sot nisjen e hetimit administrativ për grevën e orës, ndërsa i ka kërkuar Ministrisë së Shëndetësisë të ofrojë kujdes shëndetësor 24 orë për studentët grevistë. Nëse duket nuk shkon në prokurori vetëm politika, do të shkojë edhe sporti. Altin Sulçe ka detajet, çfarë ka ndodhur me flamurtarin? Po, Ilva, pas akuzave të forta për tolerim për ndeshjen të presidentit Idrizit, ndeshjes Partizani Flamurtarit, tani do ka lëvizur dhe bordi i Flamurtarit i cili ka vendosur ta çojë këtë çështje në prokurorinë e qytetit Vlorës. Nuk ka emra konkret, por bordi është i vendosur që të vëjë dispozicion pamjet filmike. Madje ata lojtarë që do dalin fajtor nuk do të luajnë më për Flamurtarin. Bordi drejtues i klubit futbollit Flamurtari vendosi sot të denoncojë në prokurori një pjesë futbollistëve të skuadrës vlonjate duke vënë në dispozicion të gjitha pamjet filmike të ndeshjes si dhe analizën e takimit. Përmbysja e avantazhit nga ana e skuadrës Partizanit në Durrës në pjesën e dytë me vlonjatët në takimin e së mërkurës për kampionat ka irrituar në maksimum presidentin Sinan Idrizi, i cili është drejtuar opinionit vlonjat me një deklaratë të hapur ku ndër të tjera mesazhi në fund ishte fare i qartë: prisni dhe do të shihni. Kjo ka paralajmëruar një stuin kampin Blonjat, aty ku në vigjilje të takimit me Skënderbeun të dielën, donatori Idrizi ka vendosur të largojë ata futbollistë që ai mendon se janë të implikuar në takimin e së mërkurës në Durrës. Por, duke shkuar edhe më gjatë, bordi ka gati denoncimin në prokurorinë e qarkut Vlorë për këtë problem. Ndeshja në Durrës ka
ka kthyer sërish në vëmendjen e opinionit sportiv çështjen e tolerimit në një kohë që trajneri Partizani Duro ka hedhur kategorikisht poshtë idenë që kjo sfidë nuk ka qenë luftuar dhe e toleruar nga ana e vlonjatëve. Idrizi tashmë në kryet klubit në një deklaratë për opinionin sportiv vlonjat dhe më gjerë ka denoncuar me njerë këtë veprim nga ana e skuadrës së tij. Në ditët në vijim priten emrat e lojtarëve që do të sankcionohen madje edhe me përjashtim nga skuadra. Të nderuar miq, këtu kemi përfunduar për sonte, me njëherë në 20:45 pas publicitetit do të keni të paekspozuarit me Ylyr Akipin, bashkë do të ndahemi këtu, ju lë në pamjet më pikante të shkëmbimit verbal, por edhe gjesteve në punimet e kuvendit të ditës së sotme. Natë mirë bashkë.